Na I organizojnë zgjedhjet shpesh, blokojnë se s'kan mo terminale doganore. Me 7 qershor, që të kemi një shtet për krejt. Për herë të parë e takova dhe dëgjova Tara Tahirin, por atë që mësova është që fëmia jenë edhe ma radikal shumë. Na duhet një fitore edhe ma e madhe se me 28 dhjetor. Prej vjeshtës së vitit 2019, për 6 vjetë e gjys, 5 herë zgjedhje. Prej që fiton vetëvendosja, na I organizojnë zgjedhjet shpesh. A kuptoni? Për me mujt me na vënu pak, se me na nol, s'ka kur që na nol. Me 7 qershor I vjen fundi edhe këtyne blokadave procedurale edhe krizave artificiale. Për bindjen time të fuqishme, është shumë e qartë pse blokojnë. Blokojnë se s'kan mo terminale doganore. Ne kemi marrë qeverisjen para 5 vjetëve. Veç një terminal doganor ka qenë I shtetit, aj në aeroport. Krejt tjerat kanë qenë privatizume. Dogana, kufiri I Kosovës ka qenë I privatizum. Prandaj edhe nuk kanë qa kokën për veriun e Kosovës edhe për Mitrovicë. Se këta e kanë privatizu kufirin, të hyrën në kufi e kanë privatizu. E që nga marsi I këti viti, asnjë terminal doganor nuk është mo jashtë shtetit. E di që kanë halë byron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Mirë po ne nuk mund të lejojmë që brezit të ardhshëm, fëmijëve t'juaj, e fëmijëve që s'kan lind ende, t'ua vështirësojmë jetën pa pas mundësit barabarta për gjithë, sepse dikush na pas ka abuzuar me pushtet, me zyrë publike dhe na qenë ka bërë multimilioner. Kjo nuk mund të tolerohet dhe kjo do të korrigjohet. As qytetarët nuk lodhen e as ne nuk dorëzohemi. Prandaj, sot një javë, me kushërit të afërt e të largët, jo veç ju, prej atyne që I bojnë 18 vjetë me 7 qershor, e dejtë ata që I kanë 88, 98, a 116, sa e keni matë moshme në vushtri këtu, dilni krejt në zgjedhje. Edhe ne me 7 qershor, si që kemi dëshmuar dhe si që do tradita jonë, krenare, le të bëhemi bashk me një synim të vetëm, vushtria krejt për shtet. Me 7 qershor, që të kemi një shtet për krejt, opcioni vetëm është vetëvendosje, numri është 116, lideri që javqet piken vendimeve të mëdha për mbrojtjen e zhvillimin e Republikës është Albin Kurti.